Nurin nuk besoj se ka nevojë për prezantime, po i bëj rastet. Në zanat të dy janë jurista, po kam përshtypjen Dhuli ka ca informacione ekstra nga terreni. Megjithatë, mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Dhuli zgabova besoj me sa mbaj mend. Juristi e kështu. Po, patjetër. Të paktën në shkollë ke qenë për juridik. Ky është lajm i mirë. Dgjoj, kam një kuriozitet. Që ta bëjmë pak më të qartë dhe më të thjeshtë për publikun. Me 4 gushtin e Ramës, çfarë ndodhi? Fillojmë me Dhulin, më pas Nurin. Po unë pra arsye teknike nuk isha duke dëgjuar dot këtë kronikën tuaj tani. Dhe nuk e di për çfarë bëhet fjalë, por Rama të garantoj që dhe sikur të dielën e pas 3 ditëve të shkojnë në zgjedhje, prap do humbas. Dhe Po ta marrësh nga ana kronologjike e ligjore, gjitha është një paçavure e madhe. Po. I kanë hedhë mandatin një njeriu që s'ia dhan mandatin. Domethënë, e kanë shkarkuar nga një detyrë që s'e kishte. E kanë shkarkuar një institucion që s'ka drejtë ta shkarkojë, siç është KQZ-ja, se si rregull sipas 915 të kushtetutës do duhet ta shkarkojë Këshilli i Ministrave. Po Edi Rama bën atë që thoshte Bushati në shkrim që hedh gurin e fshedorën në këtë histori, pra po luan atë lojën që s'po e bëjnë, po e bëjnë institucionet e tjera. Pasta një president qesharak që as kushtetutën nuk ditë lexoj se kushtetuta i thot 30 deri 45 ditë presidentit ja kanë dhënë me urdhër datën 4 gusht dhe atë do zbatoj, pavarësisht se do duhet të ishte pas datës 4 gusht për shkak se në datën 5 mbushej 30 ditë, po imagjino edhe detaje të tilla në duke të parëndësishme, në duke krejt banale, tregojnë se procesi është gjithë një pendosje juridike dhe një lloj paçavure që nuk i gjen dot një fije ku del, ku përfundon. Pastaj kemi të gjithë qasjen se si duhet të fillojë të bëhet gati një bashki ku 80% e saj është zonë turistike, vibër vjetare, dhe do duhet të shkosh të administrosh zgjedhje në temperatura 40 gradë në një bashki ku e gjithë popullësia e saj është e inkorporuar me sezonin turistik, pasi ai është i vetmi burim i ekonomisë për gjithë vitin i asaj zone. Dhe e theksoj, çuditat e këtij procesi nuk sosen. Kështu që e kuptoj, megjithatë që të kaloj pak te Nuri në fakt për të qendruar tek mbledhja e dieshme e KQZ-s, ku duket se kanë rrëzuar praktikisht të gjithë skemën që kishin përpjekur të ndërtonin deri në atë moment dhe sigur kanë mbajtur një qendrim të çuditshëm KQZ-ja, duke thënë që okej, e tentun deri tani, jo KQZ-ja, flas komisioni apelit, me sa duket na rrëzoi gjithë shtetin. Gjithë letrat e shtetit. Po, shiko, nuk çuditem që të ndodhin gjëra të tilla, sepse unë e thash edhe më herët. Ky proces ishte katastrofë që në A nga ana juridike. Si kush ai jep të drejtën Iligan Celibashi të zhbëj votën time për shembull? Se un kam votuar për atë personin që bërë sikur shkarkuan. Surprizuese. Por mund të jemi çmendur të bëu. Mund të jemi një ikur nga mend e kokës, po janë rastësisht që mund të jenë si puna ime edhe 4000 të tjerë. Problemi është që ne jemi shumicë. Dhe ka disa ligje se si funksionon shteti. Kushtetuta ta përcakton në 915 të saj që drejtuesi apo institucioni i qeverisë vendore shkarkohet nga Këshilli i Ministrave, nuk shkarkohet nga KQZ-ja. Mirë, po problemi ishte se Belerin këta nuk e lejuan betohej, për rrëdhoj as nuk e shkarkonin dot. Nuk mund të ma heqësh një detyrë që s'ma ke dhënë. Këta me Belerin problemin e kishin se duke mos e lejuar betohej, nuk më lidhej dot Këshilli i Ministrave ta shkarkonte, nuk kishte çfarë mandatit i hiqte Këshilli i Ministrave. Dhe vetmja zgjidhje në këtë rast do të ishte vënja në punë gjykatës kushtetuese, që gjykata kushtetuese të interpretonte zgjidhjen e këtij rasti, sepse ligj vënë si nuk e ka menduar që do dalë një person një ditë dhe do mundet Edi Rama nga burgu dhe Edi Rama këtë personin s'do ta lërë të shkojnë detyrë. Si ka shkuar në mendjet e deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë kjo histori që mund të ndodhte kështu dhe s'e kanë parashikuar as të kushtetut as ligjin e qeverisës vendore. Në qartë,